Në kuadrët e manifestimit të 8 vjetorit të shpalljes pavarësisë vendit, pra të Kosovës, Muzeu Shtëpia Pavarësisë Ibrahim Rugova tashmë ka hapur një konkurs për fotografi, ku në këtë konkurs mund të konkurojnë gjithë ata që kanë realizuar fotografi me rastin e shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Për të na folur më shumë rreth konkursit, në studio kemi drejtorin e Muzeut të Kosovës, zotin Skënder Boshtrakaj. Mirëmëngjesi, mirë se vini. Mirëmëngjesi. Tashmë konkursi është shpallur i hapur, apo? Po, Muzeu i Kosovës e ka një varg aktivitetesh për ditën e pavarësisë dhe e kemi më rëndësi, me kom deklaru edhe për shumë aktivitetet tonat, që festat e caktume, datat e caktume, kemi më rëndësi me i shënu, por aktivitetet që ndodhin në këto data janë njëkohësisht procese transishme për aktivitetin muzeor. Ne po e shpallim këtë konkurs me disa qëllime. E para, për të përfshi publikun në aktivitete të muzeut. Muzeet definitivisht nuk duhen t'jenë oaza vetmume ku presin ad hoc turist, por qëllimi jone është që të krijojnë një marrëdhënie tjetër me publikun. E dyta, që për neve është shumë e rëndësishme, kjo ditë e rëndësishme e historisë vendit, edhe nuk është shumë e dokumentuar me fotografi, ka ndodhur në shekullin 20. Para emisionit e përmendë edhe vetë që nëse klikon shumë pak, po, klikon në internet, hyrë informacione, tekst, po flasë për në gjuhën Shqipe, se jam i bindur ma shumë gjenë tekst në gjuhën angleze se sa në gjuhën Shqipe. Edhe fotografit janë shumë të ralla, janë shumë të pakta. E vërtet. Të 2008, shpallës pavarësisë. E ne besojmë që qytetarët e kanë një fond të vlefshëm të fotografive. Ne kemi qujtë konkurs dhe gjithsesi që për datën 17 shkurt ne do të përzgjedhim një numër, ne jemi përcaktuar për një 10-she, por kjo nuk do të thotë që ne do të ndalemi në 10 fotografi. Do të gjithat janë të vlefshme, kush do të shkëndërgon? Absolutisht, kjo nuk duhet kuptu si një garë, por si një kontribut në grumbullimin e një dokumentacioni, apo unë do të thëja thesari të qmushëm, që rrinë në durët e qytetarve e nuk ka qasje, në te nuk ka qasje publiku. Drejt pjesmarje kanë duke filluar nga fotografet që thjesht e kanë pasion, e dojnë fotografinë, e dirit e fotografet profesionist, apo? Janë tëftum absolutisht të gjithë që e kanë marë edhe një dvetmin imazh gjatë asaj dite në cilin do të cep të Kosovës. Mund tjetë ngjarje private, një emocion i momentit, mund tjetë përshkrim e një situate në qytetet tona, gjatë festes e tjera, dhe të gjitha këto së pari do t'jenë pjesë e fondit tanë dhe pastaj do të shohim se si të vazhdojmë tutje me këtë material. Po së pari, është ftesë për qytetarët që këto ti bashkojnë në Muzeun e Kosovës. Sa fotografi ka drejt një konkurent t'i dërgoj dhe si t'i dërgoj ato? Si t'vinë ato dhejnë të kju? Ne kemi publiku një Gmail adres, cila është? Është Muzeu i Kosovës Gmail, po. Por ne sot gjatë ditës kemi një takim me kolegë tanë në ministri
Në duhet me kriju një mekanizm tjetër të një dropboxi, apo një, sepse numri tyre veç ka fillu me u rritë dhe në duhet me kriju një mekanizm shumë shpejt i cili e duran këta. Drejt me thënë, ne i kemi njësë disa procese për cilave pëmsojmë, jonë iniciativa të reja, edhe pëmsojmë edhe vetë. Kështu që jemi të apur po ashtu edhe për sugjerimet, njerëzve të fushës, por me rëndësi është që e kemi njësë si proces dhe unë shpresoj që kam u administru mirë deri me datën 17. Po në fillim e përmende që sigurisht që çdo fotografi është me rëndësi që dokumentohet një e kaluar e afërt. Nëse sot nuk kemi fotografit 17 shkurti 2008-ës, ku do të mbesin ato dhe pak vite më vonë. Me gjitha të përmendet që do të mundoni të klasifikoni 10 për i tyre, a do të ketë ndonjë shpërblim për... apo është thjesht do të bëtë në i broshur me këto fotografi? Një publikim është para pa, por... Mu menoj që shpërblimi maj madhë dhe tjetë pjesmarja dhe që ato fotografi të përfundojnë, pikrisht, po deri me datën 17, u menoj që kom e dalë me një befasit letë edhe me deklaru një shpërblim modest, por nuk do doja që shpërblimi tjetë aja që i atrakton këta njerës me kontribu. A do t'ishte mirë nëse në pamundësi me pas një web faqe profesionalet, pak të me pas një grupë në Facebook, që gjitha këto fotografi të publikohen dhe qoftë ne gazetarët që kemi shambull për mes rubrikës kalendari historik për 17 shkurt, me pas një vend ku mund t'i gjemë fotografit në të rast e mora si shambull, përshkak se ne punoj më shumë me pamja dhe sigurisht që kemi pamja, po kush dhe tjetër me pas një faqe, do shta ku mund gjenë fotografit shkrepura në 2008-ën. I gjithë këj fond, po, do tjetë i qashëm formën se si do ta prezentojmë, që përshamë këj grupi në Facebook, është ide e mire, unë e di që sot gjatë ditës kolegët këtë punë kanë me e bo, edhe këto sugjerimet vogla atleta, mënoj që kanë me e pasëru programin, edhe kjo është qëllimi jonë, është që këtë fest tonë të përbasht bashkarisht të dokumentojmë, bashkarisht të ofrojmë aty ku mund të ketë qasje publiku. Gjithësëse që edhe këto platformat e reja digitale, e mediat sociale, janë bë një lloj i muzeve virtual. Kështu që ne kemi shumë më rëndësi, s'pari që këtë thesar ta grumbullojmë dhe qëllimi jonë është t'ja kthejmë po ashtu publikut. Mirë, besoj që do të shihemi pas 17 shkurtit, ndoshta në e sillin në një USB apo në një disk fotografi të publikojmë këtu edhe për shikuesit. Po, gjithsesi, mas pari faleminderit për ftesën, për promovimin, mas për një konsideratë që e keni për këtë projekt të dvogël, kisha me thonë, po për neve me rëndësi të madhe, dhe për mes jush po eftojmë publikun që sa më shumë dhe sa më shpejt me i përduar këto format e medjave sociale edhe me nga dërgu fotografi të kësaj datë që nume të vendit. Po, për momentin, email adresa ku mund të dërgoni fotografi është muzeu.kosovës@gmail.com. Dërgoni fotografi nga momentet të ati gëzimit të 17 shkurtit të 2008-ës. Zoti Boshtroka, i falemderit shumë që ishit në programë në mëngjesit. Falemderit për ftesën.